një parafolës më heret dhe se dhe në kuë lufte ushtëria sërimtare e Kosovës është fërnëzu me ushqim të mjaftushëm në rëthana dhe kushtet luftës. Kushtet sot është një shqecim që këna orë dhe rënë këtë gjendje me bisedu për buken e ushtërisë të Kosovës. Unë nuk duhet të azjas shumë për shkak se parafolësit për gjërë gjatë, po ne duat të thëmë vetëm një shqecim edhe një kshilë. Një shqecim e kam se Ministresha Drejtsis ka lejua që kushil, kushinjeret e qendrave korektuse të burgjeve që pregaditin ushqimin për të burgosur të shkojnë në kazermat e ushtris me pregadit ushqim. Kurse Ministresha e Arsimit ka lejua që kushinjeret e qendrave studentve të shkojnë në kuzhinën e ushtrisë për të përgatitur ushqim. Shqetësimi jemi është i vetëm se kur pe mungesën e këtyre në dy ministreshave, të ministrave dhe të deputetëve të VVS, është shqetësim se mos kanë shkuar edhe këta në kazerma të ushtrisë për më ju përgatit ushqimin. Dhe më thënë, me shti durët në kazonat e ushtrisë. Po shpesoj që atu kondë do një bikëshërës e nuk i ka lejua asë gjithë tjetër përveç me nëse kanë shprej ka dishmëri, me ndi mu ushtris në përgatitin ushqimit të kenë mundësi vetëm për milio pas ushqimit apo ngrënës ushqimit. Një shqetsim tjetër është, krye kushinjeri i Kosovës këto dit është në për Evropë. Edhe ajë është duke ju servisu racione mërgjimtare. Dhe në ato racione, në apedim gjithë, është duke ju shtuar shumë, shumë kryp. prandaj, për ata që kanë kërku, nuk më më thëmë asgjë. Për ata që në tarmen do të kër... shijojnë racionet të cilat kryministri është duke i servisu kërgjinjerve diasporës të kenë kujdes, se krypa e të pruar ju dëmton shëndetin. Pandet.